Vazhdoj. Ku është Ballkani këtu? Ballkani këtu është një bisht kavalli. Duhet ta kuptojmë që nuk jemi qendra e botës dhe nuk jemi qendra e ose udhëtriçi. Prandaj janë tre baza, ose s'është qendra e botës. S'ka të bëjë me baza. Baza ka gjithë ndeshje. Baza ka gjithë ndeshje. Ti bisti kavallet s'ka. Lutem tani do krahasosh Kuçovën me bazën në Gjermani apo në Itali? S'ka më tre baza, s'janë bisti kavallet, duket mua. Ajo që po mundon, ajo që po mundon në Bostil, në Kuçov, edhe në Vlorë që ka mundësi të bëhet shumë shpejt. Edhe në Vlorë do bëhet si në aeroportit, po. Po pse mos bëhet? Po mi dakord. Do kushtet Shqipëria me baza, gjithandaj. Gjithë malet e Shqipërisë do kanë nga një bazë NATO. Tani mund të flasë bisti kavallit, po të them, tre baza vendosen në bisti kavallit, pyetje. Një sekond. Unë mendoj që Ballkani, unë mendoj që në krahasuar me prioritetet amerikane të ISIS, Taliban, Kore e Veriut, Iran, Kin, ma thua tani që po pritet nga Siria. Unë mendoj që Ballkani nuk është qendra e botës. Unë mendoj që Ballkani nuk është qendra e botës.